Për shëndetje, miq të Spektrum. Këtë ditë ishte një nga përkujtimet e evenimentet më të mëdha, më të rëndësishme që Evropës i kanë ndodhur në disa qindra vjeçar. Në fakt ishte 30 vjetori i rrëzimit të murit të Berlinit. Ishte një 30 vjeçar ose kalimi i dekadave që shënjojnë ose përcaktojnë një model ndarje tipikisht ideologjik midis një kombi, por përbën edhe një nga faktorët kryesorë për të nxjerrë konkluzionet se sa e rëndësishme është Evropa. Sa të rëndësishme janë idet përmi një Evropë të bashkuar dhe sa të rëndësishme janë idet përmi liri dhe demokraci. Në fakt, muri i Berlinit është emblema për të treguar diskordancën, raportin e thellë, atë ndryshim epokal midis lirisë dhe robërisë, demokracisë dhe diktaturës, të drejtave të njeriut dhe mungesës, jo vetëm të drejtave të njeriut, por mungesës në përgjithësi të njeriut si qenie kult në shoqëri. Është pikërisht muri i Berlinit ai që ka dhënë leksionet se si mund të jetë jeta andej dhe këndej barrierës. Ka në leksionet se kush dhe pse mund të ndërtohet dhe kush i ndërton në përgjithësi këto bariera. Ka në leksionet e mëdhaja të diferencës së jashtëzakonshme në zhvillimin ekonomik, kulturor, pastaj janë tjerat me rrallë që vjen politike, social. Ka dhënë të kuptojë botës që edhe në popullin më të kulturuar, por që bënë edhe ai gabimet e veta, fajet e veta, ndodhin pa asnjë dyshim, e them këtë fjalë, gjëma të tilla, marrëzi të tilla. Pse lindi muri i Berlinit i cili ra në natën midis datës 8 dhe datës 9, nëntor 1989. Si erdhëm tek formimi i murit, se këtë spesher si historia, si gazetarët, si emisionet nuk e përcaktojnë mirë dhe nuk e transmetojnë mirë në vlerën reale që ka. Si erdhëm ditët e formimit murit, për çfarë? Në fakt, lufta dytë botërore ishte fundi i raportit me një ideologji vrastare, kriminale, si fashizmi dhe nazizmi. Ajo bëri dëmë të mëdha, vrau njerëz shumë, dhe pa tjetër duhesh mbyllur. Por në qofë se kishte rënë, ishte shkatruar një ideologji dhe një diktaturë e madhe në qendër të Evropës, në popullin më të kulturuar të Evropës, tashmë po krijohej dhe ishte eminente dhe e qartë mbetja vetëm e një diktature. Dhe pikërisht me mbarimin e luftës dytë botërore, filloi edhe lufta e ftoftë, ose lufta e re botërore, por pa përdorur në mënyrë masive dhe të përgjithshme armët. Konferenca e Jaltës qartësoj mirë se kush do të ishte kufiri imaginar në Evropë. Nazizmi kishte bërë krimet jashtëzakonshme në Ish-Bashkimin Sovjetik në Rusi, në Ukrainë, Bielorusi, ose më mirë themin Bashkimin Sovjetik, edhe në vendet tjera si që ishte Polonia.
dhe pikërisht për t'i bërë qefin edhe normalisht nuk mund t'a ndalin dot, si Stalinit edhe bashkimit sovjetik, nga prendi morët ju lejua marja e Berlinit, kërë qyterin. Ishte një hakmarje. Miliona kishin vërarë Gjermanët, por dhe Rusët, duke avancuar edhe sidomos me antë rezistencës Gjermane, kanë vërarë në mënyrë të përgjakshme popullsi edhe Gjermanë, plot. Nëse ju caktua si kufi imaginar dhe me gjithë se perëndimorët ishin larkë, në një farë mënyrë Rusët të ndalën, sepse me atë turë që i kishin marë mund të shkonin deri në Paris, por i qëndruan paktit. Dhe ky pakti ishte pikërisht Gjermania Lindore. Të gjitha shtetet e tjera në linde e ranën asaj që është quajtur Suaz sovjetike, u kthyen të gjitha në ish republikat demokratike, që e quenin veten. Në fakt ishin vende që posundoshin nga diktatura e lindjes edhe nga komunizmi, sigurisht nga ndikimi i madh sovjetik. Shpeshherë thonë rus. Është e vërtetë rus, por kemi të bëjmë me bashkimin sovjetik, kemi të bëjmë me bashkimin e republikave socialiste sovjetike. Dhe aleatët e saj, si që më vonë rezultuan Polonia, Hungaria, Bulgaria, Čekoslovakia, ish Jugoslavia, cila më vonë filloi ndarjen. Por keni parasysh se edhe ishin trupat ruse, të cilat ndërhyjn, harrova të them edhe Rumaninë, ndërhyjn edhe qiruan kryeqytetet e tyre me anën e ushtrisë. Në këtë pikë ne mund të konsiderohemi krenar, ne, Shqipëria, që edhe pse ram në një ideologji, trupa ruse nuk provuan brenda. Provuan bazë ruse të cilën sërish e nxorëm jashtë, por trupa ruse që të na çlironin, jo. Dhe kjo është një... Njerëzit kur qetësohen nga antikomunizmi dhe komunizmi, do ta kuptojnë se sa e rëndësishme ka qenë për ne. Është një konferencë tjetër e cila është ajo e Pozna, që nuk përmendet shumë dhe nuk është kaq shumë elaboruar. Por aty pikrisht fillon edhe lufta e ftoft, ndarja e përgjithshme. Çfarë ndodhi? Ndodhi që në kryeqytetin e Gjermanisë, Berlin, filloi oazi i vetëm kapitalist në Gjermaninë Lindore. Miqtë të Spektrum, keni parasysh se Berlini ishte në Gjermaninë Lindore dhe Gjermania Lindore i takonte lindjes. I takonte, po themi, bashkimit sovjetik. Në fakt u formua Gjermania Lindore. Aleatët më të shtrenjta, më të dashura të bashkimit sovjetik, Stalinit dhe diktaturës. Berlini ndodhësh brënda dhe Berlini, kryeqyteti, ishte i ndarë për gjysmë. Kjo ishte edhe marveshit. Gjysmën, ose diçka më pak si gjysma i takonte Lindorve, dhe ishin trupat ruse, sigurisht brënda. Gjysma tjetër i takonte Amerikanëve dhe Britanikëve, dhe më vonë ata koptuan, morën edhe francezët cilët ishin të humbur në luftë, por politikat perëndimore, sidomos ato të amerikanëve, i donin francezët të ishin pjesë. Dhe kështu u formua oazi i famshëm i Gjermanisë perëndimore brenda Gjermanisë lindore, sepse Berlini perëndimor ishte një oaz i perëndimit. Në këtë rast kemi të bëjmë me një nga ato pjesë të jashtëzakonshme të fillimit të luftës së ftoftë,
Gjermania lindore vetët, po sidomos Berlini, ishte kulmi i kësaj lufte të ftoftë. Aty përplaseshin dhe qëndronin përballë njëra tjetrës, jo vetëm ideologjitë, por ekonomia, moda, arti, kultura, mirëqenia, etj, etj, etj. Çfarë u pa që në fillim? Normalisht u pa që në fillim, zhvillimi i jashtëzakonshëm i pjesës perëndimore dhe jo kaq shumë i pjesës lindore. Dhe rusët të donin të investonin nuk kishin kaq shumë se ishin të varfër, ishin të shkatruar nga lufta, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin në kulmin e zhvillimit tyre, zhvillimit demokratik dhe kapitalist. Dhe ato tashmë i kishin dalë për Zot, jo vetëm demokracisë në vendin e tyre, por edhe në Evropën perëndimore. Duhesh patjetër të lëvizej në këtë lloj drejtimi, për ndryshe kishin të humbur betejën me anë të një giganti komunist siç ishte Bashkimi Sovjetik. Dhe pikërisht këtë e shikonin në Berlinin perëndimor. Një nga faktorët fantastik të cilët bën dallimin thelbësor ishte futja e markës moderne. Deutschmarkës moderne, e cila u printua në Washington dhe u zbatua në Gjermaninë federale perëndimore, po themi, po ju futet edhe Berlinit perëndimor. Dhe brenda ditës, miqtë e Spektrum, qytetari perëndimor u bë 5 herë më i pasur se sa qytetari i Berlinit lindor. Në Berlinin perëndimor filluan ato mirëqenjet që jep kapitalizmi, demokracia, reklamat shumë gjyrëse, liria e iniciativës, liria e fjalës, veshja, moda. Berlinin lindor akoma merreshin me ideologji, me fotografi të Stalinit, klasikëve të marksizmit. Filloi një dallim kaq i madh edhe në paga, edhe në mirëqenie sa duke filluar nga vitet 53-54 mas vdekjes së Stalinit, po sidomos mas viteve 57, filloi hemorragjia e jashtëzakonshme e qytetarëve lindor të cilët kalonin në perëndim. Sepse deri në vitin 1961 ishte një marrëveshje që qytetarët mund të kalonin në 2-3 pika kufitare me dokumentat e tyre. Ishte një marrëveshje e tillë. Erdhi puna që nga Berlini lindor kalonin perëndim 100.000 njerëz në vit. Dhe në një popullsi prej 2 milionë gjysmësh kjo ishte e jashtëzakonshme. Po kush iknin? Iknin mjek, inxhinier, profesor, akademik, njerëz kult të intelektualizmit, profesioneve, zanatli të jashtëzakonshëm. Njerëz që nuk besonin më në socializmin edhe komunizmin e trumbetuar nga Moska deri në Berlinin lindor, andej portës së Brandenburgut. Nuk besonin më në fantazmagorinë e pushtetit sovjetëve dhe bolshevikëve. Tashmë ishin bindur që ishte një diferencë e jashtëzakonshme me perëndimin. Ishte sekretari i parë i Partisë Socialiste Punëtore të Gjermanisë lindore, në atë kohë nuk ishte Honecker. Ai në fakt ishte një nga gënjeshtarët e parë i cili, edhe pse ishte lutur disa herë Krushovit që të bënte diçka, mi pikrisht të diferencë, sepse po turproheshin për ditë, duke ikur masat mëdha njerëzish, dhe Krushovi nuk e kishte vu kaq shumë ujin zjarr ose nuk donte që të prishej një farë mënyre me amerikanët kaq shpejt. Bëri një blokad toksore. Kjo ka qenë një nga veprimet që i nxori akoma më tepër bojën komunistave në Gjermaninë lindore. Sepse amerikanët me anë të urës ajrore aeroplanave çonin ushqime dhe nuk i lënin të vdisnin miqtë tyre, pas zakoni i Amerikës, nuk i lënë balt miqtë. Në ndryshim nga disa zakone evropiane, që nganjëherë lënë balt. Amerika jo, nuk e bën.
Dhe kjo ur ajrore në Berlinin perëndimor ju dha leksione të jashtëzakonshme lindorëve. Ju tregoi se perëndimi nuk dorëzohet. Demokracia nuk dorëzohet para diktaturës. Mirë ikja masive e njerëzve, edhe sidomos njerëzve kult. Mirë fillimi i ikjes edhe nga Gjermania lindore në Gjermaninë perëndimore. Por dhe dështimi me urën ajrore, se izolimin që i bën Berlinit, imagjino një ishull midis linjes. E quan akoma më keq Partinë Komuniste Gjermanisë lindore dhe sidomos alarmuan edhe sovjetikët. Dhe një ditë bukur, në një konferencë për shtyp, mas i bashtron për herë të fundit, del me deklaratën, Partia Komuniste del me deklaratën që ne nuk do ndajmë një qytet përgjysëm me mur. Kur në fakt, në verën e 1961-shit, në një ditë dhe natë të bukur, Berlini gdhiu, i ndarë, me tel me gjemba, me disa kulla, dhe filloi puna reale e ndarjes së Berlinit me një mur. Ky është fillimi dhe arsyeja e krijimit të murit Berlinit. Ajo quhet muri që do t'i mbronte nga fashizmi. Në fakt, në Gjermaninë perëndimore në atë kohë ishte Konrad Adenauer, i cili ishte një antifashist i betuar. Ata vazhdojnë në lokë me idenë e fashistëve për te i murit. Do mbroheshin prej tyre. Në fakt, arsye ishte se po iknin njerëzit. Arsye ishte e qartë. Njerëzit iknin për ditë. Kishte hemoragji të jashtëzakonshme dhe si Lindja, si Bashkimi Sovjetik, si Partia Socialiste Punëtore e Gjermanisë lindore e indoktrinuar akoma më keq se ajo e Bashkimit Sovjetik, po turpëroheshin në raportin që kishin me perëndimin, e sidomos me oazin që ishte Berlini perëndimor. Aty kishte Mercedes të fundit, mod të fundit, këtu vazhdonin me zila dhe zisa, njësoj si keni. Aty mirëqenia kishte arritur maksimumin e tyre, kishte boom ekonomik. Shpesherë në Gjermaninë lindore vazhdonte racioni. Aty lejohesh të botohej, të thuhej, të shikohej çdo gjë. Aty ishte censura jashtëzakonshme. Kishte një diferencë të jashtëzakonshme dhe për pikërisht këtë u ngrit edhe muri i Berlinit. U vendos një strategji, u vendosën kulla dhe prej këtij momenti fillonte tragjedia e madhe e popullit gjerman i ndarë përgjys. Fillojnë tentativat e largimit nga muri. Kini parasysh se ishte edhe një metro, cila drejtorinë e saj dhe trenive, tramvaj, e kishte në Gjermaninë lindore. Kontrolloheshin tashmë, u blindua dhe kjo zonë. Është historia e famshme e kalimit Charlie, e demonstrimeve të forcës. Në pikën e kalimit Charlie kishte me vetëm një pikë aty, kontrolloheshin gjithë dokumentat. Gati filloi lufta e tretë botërore. Në një natë dhe një ditë të bukur. Ku rreshtuan batalionet tankeve nga të dy anët. Dhe lufta nuk filloi vetëm nga telefonata midis presidentit amerikan Kennedy dhe kryetarit të PKUS-it ose BRSS-s Krushov. Nuk është vetëm kriza e raketave. Kriza e pikës kalimit kufitar Charlie në Berlin ka qenë momenti ku mund të hapesh zjarr dhe aty do fillonte realisht dhe lufta e tretë botërore. Për fat nuk filloi. Gjermania lindore u kthye në shembullin e botës. Në shembullin e parë të luftës të ftoftë, ku ishin përqendruar edhe agjentët më të mëdhej,
shembullin e parë të diferencet midis lindjes komuniste dhe diktatoriale dhe perëndimit i cili po ishte në rrugën e demokracisë, në rrugën e lirisë. Nuk ishte kaq shumë kompakt dhe nuk ishte kaq shumë performant, po themi, me demokracinë, por ama ishte në rrugë të demokracisë. Dhe sidomos perëndimit në një bum të jashtëzakonshëm ekonomik. Ku nuk pasuroheshin thjesht, s'bësh thjesht i fort shteti, bësh i pasur dhe i fort qytetari, familje. Mos harroni se kishim bumin ekonomik dhe viteve 60, 50, 60, si në Gjermani, si në Evropë, dhe sidomos, pjesën doktrinare ekonomike të suksesit kapitalistit, që ishte Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Gjermania perëndimore ishte kuintesenca e këtij modeli diferencial midis lindjes edhe perëndimit. Gjermania perëndimore e cila ishte me bazat më të mëdha amerikane. Ato është edhe sot e kësaj dite. Atëre quhesh Gjermania Federale, ndërsa pjesa lindore quhesh DDR. Deutsche Demokrat Republik. Ne i thoshim Gjermania e Lindore se Gjermania Demokratike. Atë kohë. Gjë që s'kishte lidhje fare me demokracinë. Nga muri i Berlinit kanë bërë mira tentativa dhe kanë vdekur mbi 1300 persona. Janë internuar dhe 200.000 persona. Janë dënuar mira familje. Ne e dim se izolimi gjakatari ishte i Enver Hoxhës. Por nuk kemi lexuar mirë historinë që do të thotë DDR-i. Izolimi. Ne kemi pas diferencë midis nesë dhe Kosovës dhe nuk kuptojmë që do të thotë që nuk ishte një kushtë ditë qfarë, po ishte shumë diferencë kotë ish Jugoslavisë. Nuk kuptojmë qfarë diferencë e ishte midis Gjermanve, midis vlajt në Gjermaninë Lindore dhe vlajt në të cilët deri para 10 vjetësh kishin jetu me njëri tjetërin, ose deri para 2 vjetësh kishin jetu me njëri tjetërin. Nëse kuptojmë një mur të lartë 4 metra, mbulu me pastaj edhe me hekra, pastaj edhe me kulla, pastaj edhe me dritë, pastaj edhe me korrent, ku kanë vdekur, mira vetë. Muri Berlinit ka shembujt e para të arratisjes së ushtarëve, të cilët hidhin pushkën dhe kalonin në perëndim. Muri Berlinit ka vrasin dhe lënin aty për faqet zezë në sytë kamerave ki një djali tri. Muri Berlinit ka me qindra tunele të arratisjes, të suksesit dhe mos suksesit. Muri Berlinit ka historinë e madhe të arratisjes familjes, një tunel mbi 100 metra të gjatë. Muri Berlinit pastaj ka edhe vrasjen e ushtarit partë, të cilët e shpallën hero, sepse një familje që parë arratisej, ishte një familje që parë arratisej, u përbal me këte ushtarë dhe ajo u tregua, normalisht ishte ushtarë, u tregua agresiv, dhe një prej të arratisurve të qëlloj dhe më vone i vdicë, duke shkaktuar e gërsin akoma më të madhe të ati që quhesh pastaj Honecker dhe që ishte një nga njerëzit më të indoktrinuar të lindjes, akoma më i keq se sa ato në Bashkimin Sovjetik ose në Moskë, akoma më kokfort dhe gjakatar, po edhe gjakatar. Stazi në regjimin e Honecker është një nga organizatat dhunuse përndjekse më të këqija në botë. Absolutisht ne kemi pasur sigurimin e shtetit, pa ai ka qenë një hiç gjë
në krahasim me atë makineri gjigande të stazit. Kur them makineri gjigande, vetëm letrat të cilat ishin përpunu për çdo lloj banori, jo vetëm Gjermani Lindore, po edhe në Gjermaninë Perëndimore, vinin 4000 ton. Letra, spionime, presione, hetuesi, vrasje në kufi, vrasje lumeve, kishte që kalonin edhe lumin. Janë spektakolare arratisjet e vëllezërve i pari me anë të një teleferiku, nga murin mur, se nga palatin palat. I dyti, pastaj, me anë të thyre skufiri dhe të tretin dy vlezit e marin me anë të disa planerëve dhe ulin të porta e Brandenburgut. Janë spektakolare arratisjet, jo vetëm me tunele, arratisjet me makina, fsheja në për makina, në fillimet e tyre. Janë spektakolare arratisjet me balon, tentativa e parë e dështuar e balonës dhe ike e dy familjeve bashk me antë balonës, duke vendosur veten në rrezik. Janë spektakolare iket me surf, po kësaj radhe për në Danimark, nga Gjermania Lindore. Janë spektakolare iket me tren, në ratise me disë shinave, janë vdekjet në mur, vrasjet në mur, të cilat të shma kanë kompletuar atë që konsiderohet ku do në bot dhe përbalen e luftës ftoft. Me disë sistemit të famshëm socialist edhe kapitalismi. Muri u ndërtua si pasojë e humbjes së betejës dhe luftës të një sistemi ndaj një sistemi tjetër. Ndërtimi i murit pikërisht këtë do të tregoj, humbjen e betejës. Ata që ndërtojnë mure janë humbësat. Kushdo që ta bëjë, edhe në ditët e sotme. Sepse nuk kanë mundur të rregullojnë dhe proceset në përgjithësi me anën e një raporti që ndërton shoqëria demokratike me botën. Dyshimet e mëdha atëre se mund të jetosh mirë në Gjermaninë Lindore, e cila bëri plane ta sofistikonte akoma më tepër murin. O negri nuk mendonte për asgjë tjetër. Dhe një lloj mirëqenie relative që ju dha nga Bashkimi Sovjetik Gjermanisë Lindore nuk i bën fajde. Nga diferenca e madhe që kishin me Gjermaninë Perëndimore, me zhvillimin e jashtëzakonshëm të saj. U arrit deri aty sa Honecker me të famshmin Strauss të merrnin pare për lirimin e të burgosur e politik dhe pastaj ato pare shkoj puna deri në 50.000 marka një të burgosur e politik dhe pastaj ato lek, euro, deutschmarka i fusin prapë për rregullimin e sofistikimin e murit. Ishte një tragjedi e cila kishte edhe atë që konsiderohet më së ndaj imoralitet politik brenda. Deri në 6 muajt e fundit mendohej se muri do të sofistikohesh, do bësh një mur alternativ, një mur digital me kamera, me sensor, me që në 88, në 89. Dhe vëmendja e asaj partie, ati shteti ishte pikërisht të rrugullon të murin. A i mur hante miliona e miliona, duke i majdur njërëzit të izoluar, ndërko që në kraun tjetër të murit ato ishin të lirë, zhvilloheshin, jetonin mirë. Me antë ati muri u indoktrinuan shumë njërëz.
Po, indoktrinuan, u përndoqen, po dhe u indoktrinuan shumë. Shumë Gjermanë lindorë. A i murë me antë stazit ka kryuar miliona e miliona dosje, të cilat Gjermania, si një shteti qytetruar, i zgjidhi. I zgjidhi në mënyrë të qartë e të saktë. Aty kishin spionuar vllai vllain, fëmia prinin, prini fëmin. Në torturat edhe në presionet e stazit, ishin prishur mijëra familje, shkatruar martesa, shkatruar shoqëri. Dhe Gjermania që në fillimet e saj, u mundua ti sheshonte, ti qonte në vëndën e tyre. Dhe e ka bërë me shumë dëshmëri. Nuk i la më të merin as pushtet, nuk i la më të shesin as mend, nuk i la më të riciklohen, si që ricikluan dhe janë këtu. Presidenti Kennedy bëri një vizit përballë murit Berlinit në kulmin e nxehtësisë dhe përplasjes. Dhe ju tha sovjetikëve, ju tha gjermanëve lindorëve, mu përballë murit edhe në portën e Brandenburgut, unë jam një berlinez. E bëri këtë për t'ju treguar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur nuk do të lejnë Gjermaninë në dorë të diktaturës. Po ashtu dhe presidenti Reagan, shumë më vonë në kohët Gorbachevit, i kërkon ati ose më mirë të themi, i lutet, i thot, zoti Gorbachev, shëmbe një atë murë. Sepse aji realisht ishte muri i turpit. Ishte muri që turpronte gjithë botën, po sidomos turpronte Evropën. Evropën e qytetruar. A i murë ra sepse jo vetëm kishte rënë perandoria e madhe sovjetike, por dhe Gjermania lindore ishte bërë si dikur që ikni njerëzit gazi i botës, gazi i perëndimit. Sa do që mundohesh, sa do që i thonë shkodranë që jep të vete, sa i kishte mbetur shumë mrapa, jasë zakonisht mrapa. Kishin vetëm armë, demagogji dhe murë. Në anën tjetër pastaj kishte presion, nuk po them uri, po varfëri relative, sigurisht, dhe shëmti ideologjike. Kishin vetëm parada ushtarake, ndërkohë që në anën tjetër të murit bënin parada mode, shfaqe, koncerte, dhe jetonin jashtëzakonisht mirë, më mirë se kushdo tjetër në botë. Muri Berlinit ra dhe të gjithë kemi parë ato pamje fantastike të bashkimit popullit Gjerman. Të gjithë kemi parë ato goditjet që ofte me i qakish të vogël. Të gjithë kemi parë suvenirët që mërnin nga muri. Dhe të gjithë kemi parë dhe ato piktura, ato mrekulli ideore të cilat u vizatuan murë. Muri Berlinit është simboli i luftës ftohtë, po dhe simboli i humbjes të betejës dhe luftës njëkohësisht midis lindjes edhe perëndimit, midis diktaturës dhe demokracisë. Është vërtet që demokracia është e pa përkryer, po dhe demokracia më e keqe është shumë më e mirë se diktatura më e mirë. E kemi të qartë që demokracia kur zbatohet keq është një diçka që të merrë qafë të shkatron. Por është prapë më e mirë se sa një moment kur të vrasin kufi, kur të izolojnë, kur të lejnë pangrën, kur të diferencojnë nga bota, kur të marrin dhe shpirtin, kur nuk të lejnë pronën dhe kur të bëjnë që ti të ulurish me vete pse kam dalë një jetë. Dhe këtë ne kemi provuar jashtëzakonisht mirë sepse kemi pasur një vetë mur të ngritur në mënyrë t
të qelbur, po e them, copë këtë punë në mënyrë të keqe, të poshtër dhe diktatoriale. Muri Berlinit është një nga simbolet më të mdhaja të luftës ftohtë, por edhe simbolet më të mdhaja për të kuptuar diferencën midis diktaturës dhe demokracisë. Dhe kjo e aplikuar midis kombit më të qytetruar, më të madh që ka Evropa, kombit gjerman.